miq të Rrezë Dielli, ditën e sotme, dita e mësuesit, na ka gjetur në shtëpinë e një çifti mësuesish që i kanë dedikuar jetën e tyre mësimdhënies dhe edukimit të brezave. Jam sot këtu me Lefteri Gjoshen dhe me Petraq Gjoshen, dy njerëz të cilët i kanë dhënë shumë arsimin shqiptar. I keni dedikuar gjithë jetën mësimdhënies, arsimit të brezave. Unë jam 45 vjet mësues dhe jam krenar që i shërbyen ato vite, edhe që sot gëzoj respektin nxënësve që marrin nga Amerika, morojnë këtu e tjera. Do të tregoj një histori shumë interesante. Kam patur një nxënës në Vrus Nazarko, kur kam qenë atje në shkollë të mesme. Ishte vërtet i veçantë, shumë i zgjuar, mirë po siç i shkoa atë nuk para preferon se kishte biografinë. E jam mësues Petraq, tha unë kot që mësoj, tha. Pse i thashun? Sepse mua thas më japin bursë. Gjon e Vrus i thashun. Ti mëson bursë me ndje tende i thashun, se bursa nuk është e thënë, jeta nuk është vetëm bursë. Mbas do kohësh kur u hapun kufit iku në Greqi, edhe kjo është shumë interesant. Edhe punonte në bujqësi dhe midis tjerës pa djalin e pronarit që po bënte detyrat e matematikës, vajti atë dhe çfarë po bën i tha për detyrat e fap zgjidhje. Baba, i tha, hajde atë këtu se Alfanuzi, i tha, s'diti problemin. I tha Greku, ri këtu, tha, dhe ke ditën të shkruajtur, i tha. Po kë njeri, iku në Amerikë, bile nuk e di, më duket se ka një post shumë të rëndësishëm atje në Boston, në bashki, nuk mos gaboj që mos të jemi sinqert. Më dërgonte një kartolin mbasi kishte ikur dhe midis të tjeras më thoshte. I dashur mësues Petraq, zëri yt i ngrohtë, Shqipëria ime është akoma në zemrën time. Nuk i harroj këshillat, porositë, ato të cilat ti me atë vargjet e bukura të naimit, ma mbushin mendjen që të jem krenar dhe tani që jam në Amerikë. Kështu thoshte në Vrusi. Megjithatë janë 45 vite të mbushura plot me kujtime që si në Vrusi ka patur edhe studentë të tjerë, por unë dua të prek pak fillimet tuaja. E mbani mend ditën e parë kur keni dalë para nxënësve dhe keni thënë unë do t'jap për këto nxënës ato që di nga vetja ime. Mund të them pamburje që ato vitet e rinisë e ershme, ose si mund të themi adoleshencë, unë 16 vjet isha mbaroj shkollën e mesme këtu në Tiranë, drejt ndoj gjoka, mendoj të mbaroj një nxënës në klasën e 9 dhe t'i besoj 20 nxënës. I mbaj mend si tani porosinë e gjyshit, gjobir, tha, mësuesa është, tha, detyrë e bukur, tha, po edhe e vështirë. Sepse gjyshja ime kishte qenë nxënës e Petronin Luarasit. Petronin Luarasi i nderuar i kolonjës tonë, që unë thash, krenojmë që jam kolonjar, edhe dua shumë kolonjën time të dashur, më këmer malli. Në vitin 1882, Petra 17 vjet, në fshatin Bezën, ku kam lindur unë, kishte patur rastin që gjyshja ime ti nxënës si tia dhe si tuash, erdhi një krahin që u mbars me farën e mirë të bukur të Petronini Luarasit. Kështu që me porosinë e gjyshes vajta tek nxënësit. Të them të drejtën, kisha shumë emocion sepse unë isha pothuajse 3-4 vjet më i madh se nxënësi im që ishte në klasë 4, kisha ndonjë dallim të madh. Edhe megjithatë ditën e parë më duke vetja që ato bëj dot, me po ata ishin fëmijë shumë të sinqertë, siç janë në përgjithësi fëmijët e fshatit, se ishte fshat patjetër atje dhe unë nga fshati vinja atje. Beja 2 orë gjysmë rrugë nga fshati në shkollë dhe 2 orë gjysmë rrugë nga shkolla në fshat. Një rrugë në mes pyjesh, se atë në atë kohë bënte dhe shumë dëbor, binte shumë dimër, tani nuk ka shumë dimër, tani e zbulur klima sepse ajo është efekti serë që njerëzimi mundet dhe të ndalojë. Midis të tjerës do të theksoj një moment që ishte një tufani, po tufani themin e erë që të mbyt, edhe gjysha u ngrit, unë të them drejtën nuk e dija se flas për gjyshen sepse mamaja s'kish ngjet mberi me mua se ne ishim 6 fëmijë. Unë drit shpirt kockat ku kanë rënë të tërëve se më kanë dashur 6 mëse. Edhe i thonë, ngreu, Alex babait. Më dole, i tha, ngreu, i tha. Merë, tha, armën, tha, dhe ta shpjesh djalin në shkollë. Wow, i tha, po dole, pse? Ngreu të them, tha, po ishte shumë autoritar dhe e donte vërtet shkollën, si të thash. Më ka shpen babait deri në fshat. Atje dhe kryetari këshillit dolli atje dhe i tha, mora Aleksa të dinje me mend, po edhe me këtë të voglin të me, jo, i tha, Malik e këshem njëse njëri shumë. Jo, Malik, tha, sepse këta 20 fëmijë, tha, duan të mësojnë, tha, dhe në qofë se i mis vjen këtu një ditë, do më 4 vjet mësues atje, nuk mungova as një ditë, sepse e kisha pasion, e kisha, si thua, një detyrim moral.
them se kemi dhënë dashuri edhe kemi marrë dashuri nga ish nxënësit, edhe në asaj kohë, që ata janë bërë gjyshër tani, po edhe në kohën e fundit që unë kam shërbyen në kolonjë që nga viti 63 deri në 93, 60 vjet dhe erdha, shërbeva dhe në Vorë, një trevë tepër e këndshme, arsimdashëse me njerëz që janë vetë tironësit, njerëz të butë, të sinqertë, njerëz që ta afronin, dhe unë isha jabanxhi dhe të më drejtën unë ndjeva në qikë se mendo, karriera ime ka filluar nga mësues fillori e një inspektor i drejtorisë arsimore. 4 vjet mësues fillore, mbarova këtu fakultetin, pastaj hyra në 8 vjeçare, pastaj në gjimnaz, pastaj nga gjimnaz drejtor shkolle me 1200 nxënës, 85 mësues, dhe pastaj inspektor, dhe nga inspektor pastaj të them drejtën, kur lash inspektorllaku në kolonjën time të dashur dhe erdha mësues këtu në Vorë, sikur ndjeva një qikë si ngushtë, se thoshe, ore, për dalë, se unë ishe mësuar të komandojnë, do më komandojnë të tjerët, mirë po, duke patur dëshirin që të nderoja veten, nderoja familjen, nderoja krajinën, berat pa mundre dhe them që arrita në një masë që drejtori i shkollës thoshte Petraq që është këshilltari im, thoshte. Në moshë të re më pëlqente shumë muzika dhe fillova të mësoj fizharmonikën autodidakt. Edhe orën e muzikës atje në Pepellat në fshatin tim në fillore e bëja me fisharmonik. I bija fisharmonikës me një nxënës në klasë 4 të mëzinte në xhaket, edhe u mësoja të luanin valle. Edhe u bëja dhe mbrëmje dhe them që unë kontributin dhe detyrën që më dha shpirti, shteti, familja, krajina, e theksoj krajina, se është kolonja, ajo kolonja ime, unë e kam bërë mirë, sepse ata për herë të parë dëgjuan, sepse në atë kohë, kur unë fillova mësimin, fillova punën atje, nuk ishte as dritë elektrike, as dyqan, as furbuke. Unë çdo gjë e meja nga fshatim, se fshati im kishte dritë elektrike 157, ishte fshat i civilizuar, ishte fshat me tradita, fshat që mund të ketë 22 mësues, 15 oficer, mjek dhe të studiuar jashtë shtetit, edhe në Rusi dhe në Itali, po, këtë do të them me dhimbje, më dhem keq, po ai fshat është prishur para 10-s. Ekziston vetëm gërmadhat, edhe vetëm kulpra dhe ferat. Kështu që nga ai fshat, unë them që mësova vetëm dituri, mençuri, kulturë e të tjera. Dhe për herë të parë në atë fshat, ishtë nxënësit e mi, të parë që kanë dalë me universitet. Në dimër nuk lëvizja aty, se ishte pa mundur të jetësh në dëbor vetëm, po vetëm 4 vjetë nuk më tha njeri mirë mëngjes, sepse s'kishte absolutisht lidhje midis fshatrave të tjera, sepse ishte Kozeli një fshat, po ajo ishte larg, ndërsa unë ishe këtu edhe kaloja vetëm, po kam patur edhe një karakter në natyrë që nuk isha frikacak. Në kohën që erdhëm në Vorë, ose të themi më solli fati të vija në Vorë, në 2003 kam shkelur në atë shkollë dhe them drejtën, në qoftë se e fillova karrierën në një shkollë të vogël me 4 klasë kolektive, 20 fëmijë vetëm unë. Këto era në një shkollë me 48 nxënës, kapacitet maksimal, po unë thashë shtrëngova veten dhe desha që patjetër të tregoja cili isha, edhe të them drejtën karriera ime u mbyll me them që më deshi thash, unë kam dhënë nxënësve dashuri, po më shumë kam marrë prej tyre. Sidomos një 2D që do të them që ka qenë mësuese kujdestare Miranda. Unë s'kishe kujdestari, po çudi, ata po mësuese matematike, ajo dhe ata çudi, unë çdo 7 mars mua më bënin dhuratë dhe i thoshë, ore, po unë s'kam kujdestari, se unë me që isha mësues i vjetër dhe kështu dilte që mësues e vjetër mos marrin kujdestari se ishin ngarkuar nga mosha. Dhe ata nuk më ndanin, po çudi. Edhe kur jam ndarë, them drejtën, nuk dua të asoj, kam qarë sepse lash një brez nxënësish të shkëlqyer. Nxënës të mirë, të veçantë, ishte një Merita Maloku, ajo ishte super ekselencë dhe unë burrisha me ta, jo vetëm unë, të gjithë burrisim, sepse ajo në çdo konkurs, në çdo olimpiadë, kudo të ishte, ne kishim vendin e sigurt, dhe kur fituam atë esen që mora unë me Mirandën, edhe më tha një, po mirë, tha, pse vetëm Vora do fitoj këtu, tha.
Krahas kujtimeve shumë të bukura si mësues, ju në fakt keni patur fatin që të kishit për krah edhe një zonjë mësuese. Ne do ta pyesim Lefterien për fillimet e saj, sepse profesor Petraqi na tregoi shumë shka nga karriera e tij. Po ju e mbani mend fillimet tuaja si mësuese? Mbaruam universitetin dhe na emëruan në një fshat afër qytetit të Ersekës, quajse. Ndërkohë ju kishit njohur njëri tjetrin? Po, neve ishim të fejuar që në fakultet dhe atë vit që mbaruan fakultetin bëm dhe dasmën dhe na emëruan diku në një fshat afër qytetit të Ersekës. Sigurisht që ditën e parë të punës e mbaj mend, ishte me të vërtet një ditë e veçantë për mua, një vajzë e re nga Tirana, sepse unë dhe të mesmen edhe të lartën e mbarova këtu, dhe e kisha me shumë pasion, me shumë dëshirë, domethënë profesionin tim. Futem, më kujtohet jam futur në klasën e 5 për herë të parë, që e kisha një klasë kujdestari, dhe 5B, po, edhe kishte diku aty rreth 20 fëmijë shumë të mirë, të mrekullueshëm, edhe kështu me dëshirë për të mësuar, dhe mua më dukej sikur isha njeriu më i lumtur në botë. Thesha, unë jam që arrita atë ëndër që kisha, që të bëhem mësuese edhe të dalë përpara fëmijëve, arrita ta realizoj. Edhe me të vërtet atë ditë, atë orë të parë të mësimit nuk e harroj asnjëherë. Me atë klasë të 5 unë i shoqërova derisa mbaruan klasën e 8. Ata për mua u bën me të vërtet nxënës, shok, vajzat e mia nxënëset e mia ishin sikur i kisha vajzat e mia dhe i doja pa mas dhe më donin pa mas. Kuptohet që gjithmonë e kam dashur, e kam dashuruar profesionin tim, pas viteve të para të punës, po aty në atë shkollë, më bën drejtoresh, edhe ai ishte një vlerësim shumë i mirë, një vlerësim që unë me të vërtetë e mora, domethënë si përgjegjësi mbi shpatullat e mia, dhe mundova që ta kryej sa më mirë atë detyrë. A ke patur momente të vështira ndonjëherë kur ke thënë stop, dua ta lë këtë profesion se u lodha shumë? Asnjëherë. E them këtë me sinqeritet. Momente të vështira kam pasur plot, sepse do përballonje detyrat si mësuese, detyrat si nën, detyrat si aktiviste shoqërore. Kjo nuk ishte e lehtë. Si ishte që të kishe një bashkëshort mësues? Do me thënë problemet e arsimit të diskutoheshin edhe në shtëpi, si ishte për ty, ishte të ndihmonte në profesion, apo ndonjëherë lodhesh edhe thoje, a ka mundësi t'i lëm këto muhabetet e arsimit? Ne gjithmonë diskutonim me njëri tjetrin. Qoftë kështu për problemet e lëndës, po kjo fjalë, po ky drejtshkrim, po kjo analizë, po ky shkrimtar, po ky libër, domethënë gjithmonë diskutonin me njëri tjetrin. Kështu që të qenurit të dy mësues ishte një lehtësirë për ne. Halle kuptohet se tash njeriu kushdo që mund të thotë që gjithçka ecste për bukuri, nuk është e vërtetë. Halle kishte plot familja, koha, ana ekonomike, të qenurit thash një fshat të huaj, gjithmonë na krijonte vështirësira. Cila është vepra që keni parashitur tek nxënësit më me shumë dashuri? Në përgjithësi letërsia, si thash, është lëndë e shpirtit dhe në qoftë se mësuesi i letërsisë nuk e dashuron lëndën e tij, nuk do ketë sukses asnjëherë. Po kryesisht më ka pëlqyer në atë kohë, sidomos në 8 vjeçar, se unë nga 8 vjeçara kalova në të mesme prapë ato alternimet bëshin sipas punës. Po në 9 vjeçar të rilindje më ka pëlqyer naimin dhe në sa herë që bëja mësim, edhe po mos e citoj vargje nga naimi, nuk më duke sikur e kisha bërë detyrë, ndërsa për sa i përket shkrimtarëve modern, do të veçoja Kadaren. Drejtora Golli për mua është
me që unë jam vetë fshatar dhe është më tokë sorse dhe ajo në origjinë fshatar dhe më bajnë bend që kur erdhi një në kolonjë se ajo është nip në kolonjë, nenën e ka kolonjare. I them një të kushit, mundësisht atakoj, thashun, dhe takoj, thashun, ditërojë sonë, thuet. Dëgjoj, tha, unë jam, tha, i Brit, tha, sepse jam, tha, i zgjuar si kolonjarët, po jam punëtor si devollin, tha, dhe për këta jam shumë krenar, tha. Mbani mend vargjet të drejtorojit për shembull? Po më kujtohet ajo që thot në hape, thot kur mos jem, i thot sa dijes, po s'më kujtohem, hape dhe në do të gjesot në shkronjë në raft atje do t'jem unë. Tani që hiku them, ore, pa sa i thellë që ka qenë, bre, se sa bukur e ka thënë, që edhe vërtet, dhe më dhe mirë, tani sa jam gjallë ashtu, po ajo ishte njeri me karakter të fortë. Lefteri, cili është ndryshimi që shikon mes brezave? Ke kaluar breza të tërë? Fëmijët në moshën kur ne dolëm mësues të rinj ishin me të vërtet shumë të bindur, shumë të mirë, shumë të dëgjuar, kishin atë dëshirën e madhe me aq mundësi që kishin të mësonin, të punonin, sepse gjithmonë theshin që duhet mësuar që të bëhemi njerëz të ditur, që të shpëtojmë, e të mos punojmë gjithë jetën me kazmë, ose të mos punojmë gjithë jetën me çekanë dhe me lopat. Më vonë, domethënë me vitet e demokracisë, një farë nënvlerësimi vërej tek nxënësit për arsimin, për mësimin, për shkollën. Domethënë të gjithë e shikonin kështu, si gjithë shoqëria që e mori, hajde se fituam një gjë të madhe, u futëm në një periudhë tjetër që ishte demokracia, dhe e para më duket sikur ajo që u godit e para ishte pikërisht kjo ana edukative, i pari u godit arsimi, dhe kjo me të vërtet ishte një shenjë jo e mirë edhe për të ardhmen e vendit. Në qoftë se do të krahasoj tash që një fëmijë si reagonte me këshillat, me porositë që i jepte mësuesi, tani për shembull ndryshon, po punë e madhe, hajde nuk prish punë, aq më tepër dhe në për shkollat private, që unë paguaj parat, nuk prish punë. Dhe këtu tashti dua të sjell grupin e tretë, që është koha, tani, vitet e fundit, që dhe ne kemi dalë në pension. Më duket sikur pak a shumë edhe në përshkolla janë ndërgjegjësuar fëmijët, janë ndërgjegjësuar në këtë kuptim që ai që mëson, në radhë të parë mëson sepse mbush kokën e tij, dhe e dyta, koha sot kërkon njerëz të ditur. Domethënë, një klasifikim thash, i pari shumë të bindur, shumë të urtë, i dyti shumë rebel karshi arsimit, karshi dijes, dhe tani koha ka ndryshuar, duhet i përshtatemi kohës, dhe të shohësh gjithandej në përkurse, gjuhët e huaja, aktivizohen, dhe kjo më pëlqen shumë, domethënë një farë evolimi në këtë drejtim. Kurse në lidhje me mësuesat, në kohën tonë që ishim mësues të rinj, po ashtu do të them të njëjtën gjë që thash për nxënësit. Ishin me të vërtet shumë të përkushtuar, e quanin një mision të shenjtë, mësueslëkun. Punonin pa kushte, punonin pa kërkuar asgjë në shkëmbim. Me orë të tëra korrigjonin, shkonim në për familjet e nxënësve, bisedonim me prindrit, kontrollonim studimin e nxënësve, domethënë të gjitha këto ishin punë dhe kohë e humbur, ta quaj e humbur për ne, por ishte kohë e fituar, që tregonte për kushtimin e madh që kishin mësuesët për profesionin e tyre. Filloi demokracia. U futën në arsim, të them, njerëz me arsim dhe pa arsim. Njerëz dhe me një shkollë bujqësore, edhe me në të klasë shkollë, edhe me një shkollë të mesme, gjimnaz, sepse partit bën një punë shumë regresive, një punë jo të përgjegjshme për t'i shërbyer arsimit. Kurse tani, po them,
nuk mund të pretendoj që kudo janë pastruar ujërat, por në një farë mënyre, qoftë dhe me këto konkurset, qoftë edhe me këto provimet që bëhen, më duket sikur gradualisht po shkon drejt përmirësimit. Do me thënë, ajo njolla e zezë të themi në arsim, mbeten vitet e para të demokracisë, që i bën një atentat të madh arsimit në Shqipëri. Më trego pak edhe për lidhjen që ke patur me nxënësit. Duke qenë, si thash, mësues i lendës së shpirtit tonë, i kanë dashur fëmijët në përgjithësi, djemtë çap kanë, shumë, sepse këta ishin problem për të tjerët, po çudi për mua s'ishin problem. Djemtë çap kanë një dhe vajzat që ishin pak të ndrojtura. Lefteri, sot 7 mars është një ditë e shenjuar për ty, por edhe 8 marsi gjithashtu. Është më e vështirë të edukosh breza apo të edukosh fëmijët e tu? Unë të dy palët do t'i quaja detyrë e vështirë. Të edukosh fëmijët është puna me vështirë që mund të ekzistoj, qoftë për prindit, qoftë edhe për mësuesit. Gjëja më kryesore është që tek fëmijët të edukojmë dashurinë, respektin së pari për vete. Ambasadorët e paqes, keni marrë, le të themi, le ta quajmë një titull të rëndësishëm për gjithë vitet që ju keni shërbyer. Çfarë do thotë për ju ky titull? Ambasadori i paqes do të thotë që të jesh për paqen, të japësh paqen, ta mbrosh paqen dhe të gjithë me njerëz që të bisedosh të tregoj që paqja është e mirë, sepse është e kundërta e luftës. Nëse jetën tuaj do ta përmbledhnit me një libër, cili do të ishte ai? Lefteria ka bërë librin e parë Kujtime nga jeta jonë. Edhe aty kam gjetur veten unë, Lefteria, fëmijët, të afërmit, vështirësitë, siç tha Lefteria, se jeta nuk është kështu vaj. Një mesazh që do jepni të gjithë teleshikuesve tanë. Me që jemi në 7 marsin, për 7 marsin apo edhe për ditë. Më 7 marsin unë do t'i uroja gjithë fëmijëve të kopshtit, e adoleshentët, gjimnazistë, studentët gëzuar 7 marsin. Dhe në përgjithësi do të thosha që festa e mësuesit është festa e gjithëve, sepse çuditërisht edhe këto dy data, 7 dhe 8 janë afër me njëra tjetrën. Mbase është koincidencë, po sepse nëna sjell jetë, që është 8, mësuesi të drejton në jetë, aq sa mundet, se 4 vjet shkollë ose 8 vjet shkollë, po ama edhe mësuesi është një prind i dytë. Për 7 marsit, unë do të thoja që për të gjithë mësuesit në radhë të parë, dua të të transmetoj një urim të jeni gjithmonë dritë për të ardhmen e fëmijëve, për jetën e fëmijëve dhe për këtë vend. Faleminderit, dhe unë me këtë mesazh dua ta mbyll intervistën me ju. Shumë faleminderit që pranuat të ishim bashkë në këtë 7 mars.